Lufta e Diramës dhe Erjon Veliajt me median, kur ajo nuk është rreshtuar në krah të tyre, do t'i kushtojë qytetarëve shqiptar plot 110 milion euro. Kjo gjop tashmë është sankcionuar me vendim të arbitrazhit ndërkombëtar, ku prov Trondica është një dialog i zyrtarit të lartë të qeverisë shqiptare Erjon Veliaj me investitorin Francesco Begeti, i cili përcjell mesazhin se nuk është ide e mirë t'i bësh opozit shtetit, por nuk ishte vetëm ky mesazh i vetëm. Kreu i opozitës Lul Zimbasha gjobën ja atribuon drejt për drejt kryeministrit Edi Rama, ndaj thot se nuk do të paguhet nga buxheti i shtetit, por do t'i konfiskojnë të gjithë pasuritë pushtetarëve të korruptuar dhe të ortakëve të tyre. Por ne do t'i konfiskojnë pasurinë dhe pushtetarët korruptuar dhe përdojnë në bankë të tyre. Konflikti mes qeverisë Rama dhe biznesmenit Begeti nisi pas zgjedhjeve të vitit 2013. Me ardhjen në pushtet, kryeministri Rama anuloi dy koncesione dhënë Francesco Begetit nga qeveria Nano dhe të rinegociuara nga qeveria Berisha, një për ndërtimin dhe shfrytëzimin e hidrocentralit të Kalivaçit dhe një për ndërtimin dhe shfrytëzimin e një impianti mbetjesh. Por ky konflikt kulmoi në vitin 2014, kur televizioni Agon Channel nisi një seri denoncimesh për qeverinë Rama dhe për kryebashkiakun e Tiranës Erjon Veliaj. Zhvillimet morën një rrjedh krejt tjetër dhe armiqësia arriti kulmet kur televizioni supermarsit italian Francesco Begeti bëri transparencë për dasmën e kryebashkiakut Erjon Veliaj, në atë kohë ish-ministër në kabinetin Rama. Pak muaj më vonë, prokuroria nisi hetimin investitorit Begeti për mospagim taksash, mashtrim, pastrim parash dhe përfshirje në një skem evazioni fiskal, që në total dyshoi se arrinte në 39 milion euro. Më 8 qershor 2015, prokuroria shpalli urdhër arrestin ndërkombëtar për biznesmenin, po më 8 qershor me vendim gjykate, Begetit ju sekuestruan të gjithë pasuritë, 60% të aksioneve të shoqërisë mediatike Agonset, aksionet në 4 kompani të tjera Energy, Cable System, 400 KV, Fuqi, ju bllokuan llogaritë bankare të tija dhe të kompanive. Hetimi ndaj Begetit është interpretuar nga vetë ai dhe komentator të tjerë si sulmi qëllimshëm i qeverisë Rama për shkak të qëndrimeve kritike të Agon Channel ndaj qeverisë.